Cila është mundësia ma mirë dhe dhe që njeri mund me bon këtë mujë? Po gjithë shka jënë mira, jënë mira. Namazën e falë, me dhonë sadak, Ramazanin në gjinu gjësysh, mësil mirë me njerëz, ta në ashtë jenë në të më të mira. Si ka lutë sot? Mirë, alhamdulillah. Jem të para xhamis Bajram Pasha. Çka dallon ky muj prej mujve tjerë? Në jetën e juaj, po për nisëm prej jush. Ky muj dallon gjithçka. Çka janë të tana punë të mira këtë muj vinë. Për musliman të shumë mirë, muj më i mirë s'ka, muj më bereqetli s'ka, më i rahat shumë s'ka. Jo keni edhe një moshë, do të thotë, cilat janë dallimet mes Ramazanit ma herë që është majtë dhe ta, që ka ndryshu në ko? Po që dallimet e Ramazanit nuk ka, se Ramazani ka pas dallimet atëherë, po kushtet atëherësit me kushtet... Po dhe thonat e njerës... Po kushtet atëherë me sotit janë këtë ndryshe. Atëherë konë ma shtyrë, jeta o konë ma shtyrë përgjithësi për neve, sidomos unë minirë këmë punu e di vetë që shokune që ka këmë. Sot, duke krahasu periudhën kohore, jo në aspektin e Ramazanit, sepse Ramazani është i njëjtë, po në aspektin njerëzor. Si është sot duke e krahasu me atëherë, në periudha kohore, njerëzimin, ma shumë se Ramazani është i njëjtë, natyrisht si atëherë si tash. Po që njerëzit janë gjithë një njëjtë janë edhe sot gjithë se ka gabimet e njerëzit dikuna, kështu është mirë, Për shembull po ta bëj për xhamat që do që është përpara këtë xhami kun Mullaslani theke kun pa thonë që do të shuket krejt, sot gjumon se nxana as borë xhamis as këtë. Domethënë dallimi është shumë i mirë dhe sot me këta trit. Cila është mundësia ma mirë do të thotë që njeri mund me bon këtë mujë? Po gjithçka që janë të mira janë mira. Namazën me fal, me dhon sadak, Ramazanin me gjinu gjësysh, më sjell mirë me njerëz, ta na shtojnë ato më të mirat. Dajmë duhet më sjell mirë me njerëz, me këtë muj duhet pak më shumë. Pak më i veçantë. Po duhet me këndaj më veçantë se aty do sene vi kur njëri një punë mirë me bo ka janë të hartë seneshi për me qartë jo smundet me qartë, ai që është i vërtet smundet me qartë kurrë. A bëni plane do të thotë për ta ndihmuar dikan apo në çfarë fua shkon në mënyrë të organizuar apo individuale apo? Sigurisht ai që ka kushtet është e parapome që me një muaj njerit. Edhe pa Ramazan, po edhe në Ramazan është shumë më shumë. Shumë më shumë. Kështu tirat janë normal ditë si ditë, këto janë dira të i veçantë është Ramazani edhe ditë e Ramazani janë veçanta gjithsella. Faleminderit shumë. S'ka përse. Jem këtu me Bacem Ibrahim, deshta më të pyet Bacem Ibrahim, Ramazani është i njëjtë, si para lufte, si mas lufte. Po, çka ka ndryshu tek na njerëzit? Vallahi të na ka ndryshu pak kogja. Cilat aspekte ma shumë? Ti si më shumë se i kim rrinë shumë ko ma herët edhe tash? Po s'po di çfarë më thonë. Çka është ky muj i veçantë prej mujve tjerë, do të thotë në aspektin njerëzor, se në aspektin fetar e dim, po na si njerëz, çka bojnë njerëzit këtë muj? Cilat janë ato obligimet që duhet të bëjnë? Ky muj është muj i rahmetit, muj i paqes, muj i solidaritetit, është i veçantë. Prej të mujve është i veçantë ky muj i rahmetit, është shumë mirë me mujt me agjerue, me i dalë obligimeve të Zotit, se na ka obligua për këtë mujt rahmetit me ngjinue. Në andimonit të tjerët, rast nevoje, shembulla, është muj pak i solidaritetit, ku organizohen forma të ndryshme për të ndihmuar ata që s'kan. Është, po kush ka mundësi, është. Po më të ratë saj më shku me të po me që atje. Okej. E më na falë. Faleminderit shumë. Me dhe të qofri, ka ljofri mirë.